Kjo shenje komunikacionit është ndër më të respektuarat në Kumanov. Kjo nga që muaj në fundit, autoritetet komunale në bashkëpunim me policin kanë ndërmarrë një aksion për zero tolerancë ndaj parkimeve jo adekuate. Qytetarët vazhdojnë të ankohen se trotuaret janë të bllokuara nga veturat dhe nuk mund të kalojnë lirshëm në ato shtigje që janë të destinuara për kombësorët. Gjobës nuk mund t'i shpëtoj as bashkëshortja kryetarit të komunës e Kumanovës Maksim Dimitrievskit. Të vënë 21 pyeti kryetarin se si reagoj në momentin që kuptoj se u sankcionua gruaja e ti, e cila kishte parkuar veturën në mënyrë jo adekuate. Si të njës më uqesni si vë sobra qajtë, si të vozime i normalno i da prajme prekršok. Si në najbjetno e koga kina prajme prekršok, da si ja prezememe i sankcijata na sebe, točen je toj podatok. Vo momentite koga beše sprovedena akcija za nulta tolerancija vo parkiranjeto, еден од прекршителите беше токму и мојата сопруга и нормално и уредно ја има платено казната, а му дадов насоки на директорот на јавното предпријатие, дури и да го награди лицето кое што има изречено казната. Си пас комунës сектори për pun të brendshme në Kumanov, në bashkëpunim me ndërmarrjen publike të parkingjeve, janë në mirëmbajtje të vazhdueshme që trotuaret e këmbësorve mos të bllokohen nga parkimet jo adekuate të veturave. Për këtë arsye funksionon edhe shërbimi karotrec, i cili si pas autoriteteve, mesatarisht në ditë merr nga 20 vetura, si pasojë parkimit në vend të palejuar. Nga drejtoria e parkingjeve thonë se aktualisht në Kumanov ka rreth 500 vend parkime, por në projekt janë edhe disa garazhe të përkohshme në kate, me qëllim që sipas komunës të evitohen mbi ngarkesat e veturave në rrugët e Kumanovës.